tarde, çaba, loyun. Se di, che sto nome Facebook, quella posta sto. Më se ngus një dardin së është i rria dhe ka dy mujtë që shenë familje dhe atë. Shka ki dardë? Dhe. Shka ki, jam pëthonu në shka ki, kusht ka nguza, kusht ka shonë? Hmm? Zi, më ka kopë, një shka që është të mërzia. Pa, të ka shonë dikush aje mërzik për familje, shka? Nga një njerës dardi është i ri, ju kësha lutë mësë ofendoni dardin se gjuna është i ri edhe mërzitit ka dy mujtës të shë familjen e vetë. Kështu që mësë ofendoni në live stream e se unë përshof mesoshë dhe në kështëro me fjetë, po kur e poshë që është që keni bon djollin. Dhe këta janë, kjo është kryje. Dard. Apo del po është vit marrë në? Qaj me piti shka me unë gra? Vëdash, nëse i të më këshur, laj vëdash, dashnër, me shko merë kjerën edhe shko të... Shko merë dorë. O Lex, e kanë ngusë shumë na për lefësime, e kanë shohë, e kanë ofendu edhe o mërzit që kanë sosh për me kishë, blu, pasha të di o mërzit. Jo, për njerës janë të ofendu shumë edhe të shonjë, shumë, kujdi. Unë e të përfil të lojvi vetë edhe i shkrysha për më më lidhë si pa i ki lojvi. Dhe shme dojtë e Instagrami e më për me i like, se më kështë të rome shkrysh për kërë e poshë shkëm të kojtë. Son se kom po dardin dar kërë në kësi gjendja, për këtërë. Ju kësha lutë këtë që një zemra... Thuni, më falë kështë e këni ofendu, ju kësha lutë, onë, e lullëzime, se është shumë keqë, edhe është shumë i rritë, gjuna, që dy mëjtë si shë familjen e vetë, apo këptën, edhe mu më erkesë, onë e kështu fjetë, kërë e poshë, a shka o bo. Danë, qërëm pak, a je që cu? Hilë qëto veç pak? Falë që këj lejde për thotë, në falë që të këmë ofendu lejde, për shak? Edhe lejme. Shpërndon e lojvin krejt. Edhe... O darë, shurëm pak, se di o valon, që e valon një për të shumë valamala. Vala nuk e di ku e ishkun të kojt e lojve vetë. Ku e di u mërzit as di shako. Atë vit marrë në anë të vjenë të merë dashnërë, ju darë. Po shka ki, jo vlo, t'i kalë zëmë, shka ki. Zdi, që shtëja, mërzit di shka. A di pse është që di se ty kur njëri s'ka mujtë më të po këtë gjendje, për që ta është shumë interesant. O, Alex, go, Alex, është mërzit, ollo, se do me thonë kjo rrëm të doshi, që një vjetë të dashnurin rrë, do me thonë regullisht, shkojnë veç dy herë në mujtë shkojnë të familje vetë. Edhe, ta është të mërzit, se është i ri, kjo alo 18 vjetë, apo kuptonë edhe, po nevoj për familjen edhe ishkon të përmend nonë në zdi diçka në live edhe një ka të veta edhe tani është dardë, din ka mirë edhe shuj, kaldoj njerëzve që i e qetësu se jam bo marakaj, dhe po që janë të shkru lëllë, do lëllë unë e përdu më të morë, oke? Okay?
njerëz. Ja, pro gjithë do të po kreti kola, skate me hunger, me pi, me kret sanë diku, me fiet, me kret sanë diku. Po, u mërzit do vëllai njëri. Ja, tash. Hajde tash Norveç Pakistan live, sa të foli. Që doshi nga kalzan mas mirë të këto. Allah, po ta shtonë ku jeve? Që se kam terë nëse gotë këmëra me fjetë, po nga. A të shkaj, apo shkën ti me mora, a shka përdo asë, që vëllë, ka keqë që zhvallon. Pa, rëna, që? Ha? Që ka? Po nuk e di, jo do veç po kohën vetë, ku e di? Pa di pësa do kojtë? He? Pse, i ka gotë me bon 100.000 ka, vëden? Jo. Jo se po, e kanë shoh, e kanë shoh shumë keq pozët e llojit se kom për cil, e kanë shoh ka nona, e ka mutra, e ka këtë të dhënë që nëjna konë të shpia vetë, e kena mos dëzarë, edhe ta një prekë shumë. Mërë në sekundë të të shtetire, unë shkoj atje dhe e ratë, po lidhje. Po problemi e shë, a i dënë i banë një qënë me këtë, në në thashë. A i dënë një qënë kë i banë, bre leje, se një qënë kësë të shkurgjo i banë, nuk është problemi, po u mërzitë, allo. Dhe ju kësharut njërë, mu se shohë nëse, është i vëgjë, lënë e zëvijë që shumë më një me shohë. Po daj, më në përshëmë me shohën e ka me gabu, pa është me rije. Ato të me kuptu një sen që gjë njëri ka në vërë një mungë, e vërë njëri me përkram me ditë shka. Ju me dojnë tjetë me shohë, me bënë sen e palidhje. A në shohë se kuptu e kur. A edhe mu më shohën e tyje. Ka një apse rëtë të tonë? Unë se kam problem, vlo, se unë jam su me publiku, në nuk e kam problem, se unë i kam, jam adhe pak, ma i rritë, në ma i di pak se, nuk e kam problem, se më pëndoj njerës, ta më tënë. Po po veç për followerë, se rrëtë me e, po për një qëka këtër sen. Po të shpërndon një allojme, se ka atë mitu që përnam djekin, shpërndon të bërnë edhe, që nga një qënë me këtë, dhe e këshurë ja prana i kejtë edhe të ne thirin telefon. Nëse së nëllë të kojtë, unë të ne qënë ashtë shkojtë, edhe pse jam nashtë që të ashtë në gjumë, po masë të kërë. Hajtë, du me lidhë Aleksën pak, se më këtë qëtë. Hajde. Nësë është Aleksë të më këshurë qëtë të lidhë, po. Hajde. Se e këni ndërgu logën shumë, nuk e di asë vetë. Aleksë, nëse i të më shkruj, nëse i të më po vlo, shkrujëm dikon, së s'pëti ku je. Që Aleksi ku më si që... Aleks, fisha, ku je, o, Aleks. Më t'lypë ta na onda, Aleks. Dhe njërë t'alë. Hajde, Alex. Bële. Ej, po që shkja qaj o punë me e për cigarë? Zdi, jo, ishkon lajt vetën. Po shok, po për qa me qajtë, se se mujë më vështë. Po mërzi të vlo, po këptën, se dy mujë ditë së konë shpet vetë. Po më rëzio, po mi, okej. Okay. Më falë se në shtatë prishi qëci. Po jo, tasë që qa një të tëtë. Ti bojnë followerë, qëkërën 100.000, jo po më shkërën 100.000. Qa një dhe ka? Kjo është katastrofë, kjo po. A? Kjo është katastrofë, a më në kështë dasë një kërë se kom po një jetë, apo këptan? Po më rëla, po qa një dhe ka, një bojnë 100.000 followerë, ame përshu të qalë. A më shumë keq. Unë dhe qaj, po si bo në 1.000.000 followera. Unë vje kesh për dardin, za djali mirë më vla, po... Po mas... A i ma Instagramin, e thot, që një një qinë kë, sepse ka me qajnë. A kupto, a rritë?
Jo. Okay. Ai, s'ka të thonë përfollova po dashnorje e ndriçi, apo kupton? S'ka të thonë dorë, po jo përfollova. Po vëlla, okay, buri huçi, a jam dakord, jam me ty sepse ti mungo familja vet. Po jo, që një ishin kë, e mos çaje djali huj. Po çka, po ja e fali unë Instagramin tem, thyja ti. Ti ja kaloj unë Instagramin direkt, bro. Ja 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 po dhonë. A ti ja ja po dhonë. Po me rëmë shpije, po ja japim të dy, bëjmë bashkë dyshin minë bashkë të dy. Po rëmë të dy. Qëto janë vetëm ato të ati i dashin, po shapravi njës qaj me rëmë shpije. A i dashin ja edhe lami i dy, janë zot në valj. Zot në valj me rëmë shpije. Vëvla, qaj e bëri hujtë doj, vëvla, ha, nuk jam, jam gjenje ekonomike keq, kam familjen keq. Mune ona kretë mani mu me kretë mundësi që kena. E di, ajo është të zdiskutuar, ta mo, one, pasha zutin, menoj vetë, u mërzi për familjo, lekse. Shishi që atë do, lullë, thuj, edhe Alexi ti ndimojnë me që nishin kë, se s'po bëhet minjë. O, vla, nuk kena mundësi në erë, mi thonë njerëzë me po follow. Kena mundësi, është problem, është. O vla, nuk mund është mi i bo kanë me dy tirim në bo follow, o shok. Pidhi sa më nëse. Ku i otë dhjo ti? Leon dërsa e erda, se të jam transferu për erda, të dhjo i shko, marë e ljoja, se ljoj më zara, kurse ku ljoj po, kësë gjallë të ljoj, po më duke të sashtu api ljoj po. O vla. Shia, kam të me të me qësë dore, nuk e dhe, O Dani, që ti istoje se të qaje dardi me gjithë dashin, që ti istoje? Kjo dashnori përthet, dashnori përthet, për që ta e ka kuptu, e ka kuptu, kuptova unë. Vë vla, që lidhje ka e me po fëllora jo të qaje. Ja, no. Po vla, ai qasë mërzitë për familjen e vetë, uj dashi, ja rritë rogën, mos t'alja e rogën 10 euro, 10 ditë. Folim burdore se unë nuk unë, unë e kam për të folim, folim, o tre qështë në sukura, mos e përdor gjallin e huj, mos e përdor gjallin e huj se kam e të vra Allah o ma. Jebi rogën që i takon, se i bë reklama, i bë punën, ja bë krejta, o mos mi jabë mu dhe pa unë gjallit hujën. Që e lek burit hujër. O Alex, në konsumë... A, jo Alex, më rrit drejt lullë se e kam i natë me më skusht me më. Që, drejt më drejt. Rrit dhe e fëllë su kur burat. Ose këshu, ma mirë, nëse së të me fëllë si burat, e lakë më mëpet. Ja dhe të pavë dhe mos ke shirë o këmë pilë e burë. Ule zonit të nëjnë në këjë dhe atë së si të më poshtë të më. Për 200 i bëhen 100 kë. Shi qa mua beti po këtë tjedrë. Oh, qëri du fëllër. Po e jepi lekë që një të hujër. Mos mi jep 10 pound shërë, 10 euro shërë. Me ropë shpija është njoni. Njoni, njoni. Ashtë njoni, e ma njoni në punë. I jep 10 euro njavë, vlo. I po punën e kreta i gjalli, i jep 10 euro njavë. Edhe shtë ashtë i ka fillu e kam su me qajet. Qanej. Për mi ushtu, mi ushtu mu se për reklamin, shia rop qaj intrigë është bojnë, me bo me di, e, njo këto njo, me rop shpije, e, me bo, më krytë motrës, me bo me di që është kjo gjo, si plak dyrë, o që kja, qa, o ljull, o ljull, ljull, më krytë motrës ti me pasha zotin e ma, nuk dhja, o ljull, okej, jo, jo, kja shok jam, ki nuk kanë, ki atë mojt ljojnë atyneve, ki, a të mojtë dhejnë atyne, me. E, rëpë shpije, ti e di së foli drejtë. Në gjo këto. Në kryta soj modrë, së mos më gjithë kurdën, së më gjithë, së mos më qopë. Okej, Ljull, okej, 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 Ljull, besoj, okej, mos më bëjtë. Jo, qo këto. Qa lidhje ka me po, qa lidhje ka me po është mi folora se këtë po qanë. A i po qanë se s'ka pa familje në dy mujë. Unë e isha të ranë gjumë, kër e pashtu qajtë, i thasht lidhëm në Instagram, tha, nuk po mëjmë lidhë, thasht, hajtë të lovë jam. Edhe kërë lidhë është të përfona, po këtë... Parë më qajmë kretër, hajte, vërdi, pësë kërë 45, shke 400 kaj, që e qatë më pojë, qarë jo qunë, hajte qajmë, përë zonë, i qorë i ljahësi, në gjohë vla, o ljullë,
këto ti e ti bol mirë se njerëzit duin për followera, duin që një kam të pa. Kjo është, kjo është diskutohet, të letë, kjo. Okej, po aje me mua, dhe, ti grejë rogën për i duhet, jo, belek më shumër. Qatë del shkru këtu, jo, banjan qinkë, banjan qinkë. Ishtë njerë followerat kretët dashi, ishtë njerë këtë followerat, ishtë një dashi followerat kretër. Në gjëri se mund duhir, u ja kam hek për vetën e rëmë shpije. Ishtë njerë këtë followerin. Ishtë një 5.000 vetë, ishtë një që filloj qarë nga e, ta shofim për qajtë ata, pëse po me qajtë dardhë. Dardhja djali mirë, rovla. Me rëmë shpija djali mirë, aje a djali drejtë, nuk vje keshë për ta. Pa ja që ashtë të kërë, shishin, dilni, dilni, krejtë, ka ndalë 1.000 vetë, ta mi heshë followin. Dilni mërë, bani, hik një mërë, ishtë një followin për e të ujë. Filloj e të qajtë nga e. Alema se a qini modre në burë që i arë për... Oke, hopla, ne s'kena më dorë me shtu followera. Ne kena më dorë për shemë në mlevë në kret, ja bajmë një 500 pound, 1000 pound, 3000, një sluj një ditë bëgjoz, ja bajmë sa lek shumë mja qunë se ti e di bëllë mirë. Ti më njefë, Olex, mu, se qëfar di Olex. Oke, kjo i pratë zarat, në gjo. Që tashti, ti e di, se më poja dhash lafin, ja, shka shlek, ja, ja. Po jo me qajtë për followera, për followera s'munë në me po, vla, s'kena mundësi. Shjara. A kupto? Po. Me dalë me thonë, në vla, o, kena një hapë. Jo, Olex. Ti grej rogën e se e kam punë për i hujër. Në valoj, Olex, unë e di që full shumë reale dhe po frejk në shumë, apo kupton se... Unë të mëngoj, apo kupton se një dhe të vjetë, ti ma i malë se unë. Unë në full një shkaket, apo kupton. A mu po frejk në po full... Jo, s'kep se me praktis, jam të full për ty. Po e di, po, a vedin që ishtë punina keq une. Po pse me unë një keshti? Por ty e se po dalë ashtë ta kesh të tisë. Jo, mu m'vjej nati, mu m'vjej nati, o vla. O vla, e drejt, arë qështu. Mrapa, ti po qatë dush. E drejt, arë qështu. Nuk shak kush për followera. Una, parja, mishë, Alex Visha një. U jo, bëjse, ku di isha onë kohë adresa pëllë. A gupto, o vla? A gupto? A e në ndakërde jo? Ne nuk kena mundësi ma rritë me followera, i bojmë histori, i bojmë qëto si kene. Se ne nuk jemë, për shembull, unë asë një profesion s'kam për internet, vla, unë kam një shumë gëpi mirë, shumë në dravajtë, në kratë kumë, dhe përsemi shonë në Anglija, a kuptëm. Që ta është i dashi, ma Instagramin e dardit, ngrejnë një në qinë kë, se më duhet me bërë reklam për legalit për biznesin të. Pa lidhje fare, se do qaj e dardit, a kuptoni? Qështu ti? Unë s'po fundi për gjoha në leqë, në një nësën t'kesh gërët. Lull. S'po di shka me full, lëmë kini zonë kesh. S'po di shka me full, ti... Po bjenë më mullë ti mu për shanë të mbajtë. Jebe se se ullë është pushtë, ja s'te, po Alex e pat me drejta, nëse e ko për qatë sen, valoj unë e kur njëtë si shanë i lajvë, a kur? Parë sen i ka. Po dhe po me koj për follow, mësë ja qena unë në tashnërë, unë kisho mërzit për familjo, thashku se ka gjithë nëj sen. Jo se o rëk ma biti qënë për është fëzoj dardin për reklamë, di shka. Jo, pes, a oke, Alex, se full ko drejt se... Vëllo, po një kam ishte televizionin i qinë, unë e s'kam problem për reklama, unë kam televizionin e kam shka dusht. Ti du me ja u kalëzur publë dhe se janë 4.000 vërë. Jo, më rëllo, unë sun i kalë dhe njerës, lo, e rëllë. Dërë, janë 4.000 njerës në live, për me ullë dita në 4.000 njerës në live. Unë sun fulli për njerës shka të fulli. Përse ka bërë, ti po shë e merë, me moj dardë shë e moj unë nga të Unë më harët fulla me për që ti? Jo se s'folle, se unë i pash komandë këtu kërle... U s'kesh ma lejtë se unë e fulla, thash kaldova, thash që një vjetë, thash rëtë e doshi, thash njerë në mujtë, në dy mujtë që kanë të shpia vetë, unë nuk mujtë... Kutë të shpia, njerë se nuk i shko të shpia vetë në s'kam faj. Që ko shpijen, e qaj, zda në shku se kësi rinë ka tonë. Ja ku mund s'pinjërat, menem qytetë. Dhe që ngomirë shko për thamë, qërë e si dashnërë së të një vlajë para 4 këtë. Ngomë veç pak, ngomë veç pak. Tërë kjo farë mund t'i këshamë, qërë. O, lemë be, lejë se sa më t'i lëdhë komë. E këtë më shamë mund t'i këshamë, kësi sanë, se këta s'kam bëdhë më shamë mua. Para 4.000 vete, më gëshamë dhe thonë. O, është puna që me bu me ditë që nesër
ka me hit live edhe ka me bo skena apete, ka me bo që e mure iniciativu në për ta sot këtu kojt këtu, e onë më përbalu me njerës, e nesër me dol me bo skena në për live streame, aje me mund ka mu përgjith. Unë ta shlo, qërë, kejt njerës të botës kam probleme. Po, kam probleme, po ju me dol me kojta për internet, o losë, unë të shakon njëri. Edhe krejt. A mos s'po të dikush të shamë me kajt live, dhe të më njënjës ashtë me kajt live. S'ko problem. Po ta shtë të më posë, një qikë të ashtë të kalon e doshër, a jo të me ndonë me kajt live. Njërës më mirë me qërë kjo farë me muni. Që shka forë kjo? Dhe të forë, shka duhë, në se më të shumë komendë. Ku ka këtë pëthë më shamu, bej, ku shë shkë më shamu? Nuk mund, njërës më shamu për të në moj, njërës dhe i shetit njërës. Shkira stëri dardit, farjet e ban dardit, farë stëri ka dardit, ka jetën dardit, gjysa njerëz e ëndër e kanë mbetur jetën e dardhit. E dashur. Edhe nëse le tash mos jam të fshir, jam të fshir lojën sa po nervoz. Po, po. Kur të fol dikush keq të për mua ladin, më kthim ja thon jaran, më thon ka dalë jaran se o jaran e dardhit, ku kon gjithë ditën sot. Jaran e të fshir lojën e dardhit sot. Thonë nuk punë nuk zën akord njëta, më kur tash që për të sanë pa drejta nuk e duam më bon, absolut. Të një mision këtë dalë, një qenë këtë thonë, zdukë më bërë pa drejt dikosh. Ama nuk banë, se thjesht, me thjesht ta me kuptu kush është dardi, kush është uri, kush është dashnuri, të një këshyrin gjënën në për lojva, edhe, lo, femna në se e lërë nëse në oli, pëshë s'konë, a e kalon femna, a nështë i kanë, si kanë bërë një qimi për lëvezan, se di, mund me kajtë edhe thmija i këshyrin që, po, që janë të këshyrin lojva, mund me kajtë edhe vlau dhe krejt. Okej, amo, para 5000 vjetë me ime kojt për një sen që sosh të më thonë, unë i kishë mërzik se për të tërë sen, kur si shalidh me talaj, kur, unë të galdova, ne e sër... U bloku që ka folë, vëqë këshyru, vëqë lezaj ka madhë. Po s'ko lidh me se së të më interesu, falemderit shumë edhe për komentet. Jo, se me dorë më të shohë, diko shty në live të unë, ose të dardi, dardi ma shumë unë live, thamë ka dalë, aranë më sukot, kam për shonë të i, lullina për të shumë, të peshon dardin. Nuk le di kam më shosh. Hajde. Jam to me fjet, jam të fshir lojën. Ne ka fjalë. Po në privat tiri. Hajde. Po ti dikosh live për mua është hobi. O njeri. Ne që sa ne diskuton këtu në live Allah. Diskuton sa ne vllai. E njerëz faleminderit shumë, respekte. M'falun se jam gabim kuzhon thjesht me këshyrë se çon ka ndodhur ose qa ka bonës, one i kërkësha për me një live me ta, po si baj ki live, ishkom të kojt, me nëva për nejse në kone e problemës në zë, kisha shku me i ndimu së është problem, po me pas ditë për qëta